dy vëllezrit Sadiku, të arrestuar në Belgjik bashkë me të akuzuarin si autor i vrasjes së Gencisinës, u njohën me masën e sigurisë burg pa afat në gjykatën e rrethit të Tiranës. Akuza që rëndon ndaj tyre është falsifikim dokumentash. Të dy vëllezrit nga Elbasani identifikoheshin në shtetin belg me pasaporta me emra të ndryshuar, Elton Ukaj dhe Elton Kola. Të pandehurit dhe mbrojtja e tyre kanë këmbgulur se nuk kanë asnjë lidhje me grupin Akmarja për Drejtësi apo Altin Arapin, të dyshuarin si ekzekutor i Sinës. Ata kanë pohuar ashtu si edhe para policisë se janë njohur rastësisht dhe vetëm pak ditë para arrestimit të Arapit me këtë të fundit. Ndërsa prokurori ka kërkuar burg pa afat për vëllezrit Sadikuj që konsiderohen si persona që mund të kenë dieni për antarët e tjerë të grupit Akmarja për Drejtësi. Lista e personave të arrestuar pasi dyshohet të kenë bashkëpunuar apo ndihmuar antarët e kësaj organizate po shtohet. Arrestimi i inspektorit të rendit në komisariatin 4 të Tiranës, i cili mendohet të ketë pajisur me pasaport falso Altin Arapin, do të shoqërohet sipas zburimeve policore me arrestime të tjera. Bëhet fjalë për njerëz që kanë ndihmuar në nxjerrjen e dokumentave të falsifikuara edhe në rrethe të tjera të vendit për antarët e Akmarjes për Drejtësi.